E gjeni dot kush është, rreth 40 vite më parë, për kë personazh bëhet fjalë në foton e rrallë, në krah të bashkëshortes të gjithëve na mban të mbërthyer pas ekraneve dhe shumë i dashur nga publiku. Prej vitesh Ardit Gjebrea është në shtëpinë e shqiptarëve çdo të diel me programin e tij. Por para moderimit, Ardit Gjebrea ka kompozuar dhe kënduar shumë këngë të cilat edhe sot mbeten ikonë. Krijuesi Dimëroj, apo Ja ku jam, do t'ju habisë me pamjen e tij të viteve 80 të cilën një pjesë e mirë e kam fshirë nga memoria. Kjo foto krahas gruas së tij, shfaq një Ardit me më shumë flokë dhe me disa kilogram më tepër.